Shikues të nderuar, ja ku gjendemi në Tiranë, kemi ardhur që ta shohim protestën live se çka po ndodh këtu. Po flitet që pankartat të gjitha janë Edi Rama o tradhtar, Sali Berisha burg, burg Edi Rama, shkojmë bashkë edhe shohim se çka po ndodh. Hajde. Përshëndetje, a je mirë si je? A u lodhe si kaluve? Mirë. A muj me ta bo një pyetje? Po, Për çka keni dalë në protestë sot? për Ramën. Për Ramën, pse? Laqim. Me hek qafës. Po, E kush me qenë kryeministër sipas juve? Agron Shehaj. Agron Shehaj? Po. Po kryeministri Albin Kurti e kishi pranu për kryeministër të Shqipërisë etnike? Ja, Pse edhe Albini s'e don ja? ja. Faleminderit shumë. Respekt. Respekt, faleminderit shumë. Po e shihni, po thojnë Rama jep dorëheqje, ta shohim a ka me dhonë Edi Rama dorëheqje. Hajde shkojmë bashkë. Me siguri kemi miq këtu. Kemi të me taku naj Vilsonin apo Altinin. E di që çdo nënë i rrjedh loti për fëmijën e vet. Prandaj Rama jepe dorëheqje. Pse keni dalë në protestë? Për shumë arsye. Një ndër to për spitalet, për infrastrukturën. Dhe me thonë nuk është protesta vetëm për Zvërnecin, apo jo? Nisi me Zvërnecin edhe gradoi në këtë situatë. Po nëse Edi Rama do të bjerë prej pushtetit, kush sipas jush e meriton me qenë kryeministri i Shqipërisë? Sepse ende nuk ka dalë një kandidat të paktën nga këta që ne mendojmë. A do ta kishi pranu kryeministrin tonë Albin Kurti për kryeministër të Shqipërisë etnike? Nuk e njohim shumë mirë, po me deri më tani mendoj se po. Bravo. Bravo. Faleminderit shumë. Suksese, faleminderit. Hajde kamera, hajde. Shqiptarët që do ta edukojnë brezin e ri, që këta i lanë rrugëve. Po thonë që Edi Rama e ka lënë brezin rrugëve, brezin e ri. Hajde ta shohim. Pika e gjashtë. Dorëheqje! Dorëheqje! A jeni lodhë, si jeni? A keni drejt me dhonë një mendim të juvin për protestë? Jo. Dorëheqje! Dorëheqje! Zoti Kryeministër, ne nuk kemi nazist, ne nuk kemi fashist. Nazist dhe fashist janë ata që lënë fëmijët të vdesin për bukën e gojës. Janë ata që lënë spitalet pa ilaçe. Jemi bashkë me dy protestues sot, për çka po protestoni në fakt? Na kena ardhur nga Mirdita, Nga Mirdita. Unë banoj në Francë, po kam ardhur për këtë protestë. Çka ke shkru këtu? Këtu kam shkru. Ka kamera nëse mundesh. Çdo prindi dhe intelektualit Shqipërisë për studentët. Mirdita nuk u gjunjëzua nga turku, a? Për 500 vjet edhe dalin këta dy polaqë, edhe Sali Berisha dhe ky. Po çka je, pse jeni të pakënaqur me Sali Berishën dhe Edi Ramën? Po jena se kena 35 vite dhe nuk kena arrit me pas asnjë gjo, si që i kanë do vene që janë mrapa nesh. Do të thonë ju keni ardhur prej Francës me protestu këtu. Kam ardhur prej Francës me protestu, edhe me hek këtë njeri, me largu këtë njeri. A do ta pranoni kryeministrin Kurti për kryeministër të Shqipërisë etnike? Po ta kish na pas një si ai do ishte mirë. Bravo, suksese, faleminderit shumë. Respekte, faleminderit. Botës së lirë dhe meritokracinë në institucione, të rikthejmë shpresën për të pas shtetësi. Dhe ju falënderoj shumë, e po mbyll si gjithmonë, rrofshin studentët dhe rinia studentore shkollore. Çka mendoni bac? Nëse hiqet Edi Rama prej pushtetit, a kishi pas qef me bo kryeministrin Albin Kurti? Do të ngjallim Rugovën. E Albin Kurtin a kishi pas dëshirë me bo? Lere, ma, nuk, një gjo.